Tani më do të ndalemi në hapsirën e intervistës ku së bashku me mua në studio është zoti Fatmir Mediumi. Mbrëma mirë se keni ardhur zoti Medium. Pa diskutim që ky sezon i ri, ky shtator ka nisur me pikpyetje të shumta sa i përket zhvillimeve politike, po aq pritet të jetë edhe i nxehtë. Në këtë kontekst doja një qasje tuaj në përgjithësi, më pas ndalemi në specifika. Unë besoj që edhe para këtij sezoni, domethënë vetëm pikpyetje kemi pas dhe probleme. Ndoshta po shtohen akoma më tej. Ne jetojmë në një absurditet total të funksionimit të shtetit. Besoj që tashmë të gjithë shqiptarët e kanë qartë që jo vetëm ekonomia e tyre është e shkatruar, por nuk kemi më as shtet. Një shtet i cili përfaqësohet vetëm me një individ dhe qëllimet e tij, që nuk njeh as kushtetut dhe as ligj, as drejtat e lirisë të qytetarëve, as mundësi për zgjedhje lira të ndershme për rotacion normal të pushtetit. Ajo që ndodhi në sesionin e fundit të parlamentit, në sesionin e kaluar, ndryshimet kushtetuese ishin jo vetëm një gjë absurde, por edhe shumë banale. Duke treguar qartësisht që Edi Rama nuk do të ndalet në manipulimin e procesit zgjedhor për të garantuar pushtetin e tij. Them këtë sepse asnjë vend anëtar i NATO-s, ku Shqipëria është pjesë, asnjë vend anëtar i Bashkimit Evropian që Shqipëria aspiron, nuk ka ndryshuar kushtetutën në atë kohë, në një periudhë kohë kaq të shkurtër për qëllime tërësisht politike, përfituese, edhe me një proces tërësisht jo transparent, të pa diskutuar, të pa thelluar, që thellon që në fund fundi shkelmon bazën kushtetuese të vendit dhe funksionimin e shtetit. Po. Dhe Putini që njihet dhe ne të gjithë gjykojmë sistem jo funksional, neodiktatorial, autoritarist, oligarkist e tjerë, në ndryshimet kushtetuese për qëllime veta politike ndërmori një procedurë shumë herë më transparente dhe një qasje shumë herë më të madhe me publikun. Pra asati nuk arrin të ngjaj. Është akoma më keq se aq. Pra jetojmë në një regjim tërësisht absurd ku shqiptarët kanë dëshirën dhe opozita duhet pa dyshim që të bëhet zëdhënësi atyre dhe mbështetësi atyre dhe bashkëputari atyre për të ndryshuar këtë realitet. Po, e vetmja mundësi që kishte opozita jashtë parlamentare duke patur parasysh edhe gjithë çfarë shoqëroi edhe vitin e kaluar, lënia mandateve, dalja pra përplasje pa fund dhe me mazhorancën, e vetmja mundësi ishte pjesëmarrja në një reformë zgjedhore të mirë që përfshin gjithë shqiptarët me të drejtën legjitime të tyre për të ushtruar votën e tyre, një reformë zgjedhore e cila më pas do të ishte një nga pikat kryesore për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Jemi ende thuajse të dyzuar për të patur të mirë fillt këtë reformë. Po, do t'i lutesha ju edhe të gjithë tjerët që kemi realitetin ashtu se quhet opozitë. Nuk ka rëndësi se ku je ulur. Po. Nuk ka dy opozita, ka një opozitë. Ajo pjesë që ishte në parlament qartësisht u bashkangjit qëllimit të Edi Ramës për të mbajtur pushtet dhe manipuluar zgjedhjet e ardhshme. Kjo është evident. Përveç se trajtuan atë pjesë të elektoratit, cilët i kishin votuar, pavarësisht se si shkuan në parlament, qasja dhe marrëdhënia që ndërtuan me Edi Ramën ishte për të shkatruar opozitën e vërtetë shqiptare dhe për të zgjatur pushtetin e Edi Ramës. Ky është gjykimi im, me përjashtime të vogla. Megjithatë, në analizë kësaj që thoni ju, në janar të vitit të kaluar, opozita në mënyrë institucionale mori pjesë në këshillin politik. Thelbi i organizimit dhe funksionimit të këshillit politik ishte konsensusi. Dhe përveç asaj në momente të rëndësishme që kishin të bënin me standardet zgjedhore, duhej marrë mendimi ekspertëve ose beodirit. Me konsensusin 5 qeshor u arrit një draft. Ky draft u miratua me mënyrë konsensuale, u mbështet nga faktorë ndërkombëtar. Dhe gjithashtu nga grupi ekspertëve të ose beodirit, ose mendimi ekspertëve që merresh me çështjet zgjedhore. Edi Rama e përdori këtë si një moment për të tejkaluar një marrëdhënie me opozitën dhe për të ndërmarrë pasaj një veprim tjetër i cili tërësisht ishte kundër procesit zgjedhor, siç ishin ndryshimet kushtetuese. Megjithatë, unë nuk mendoj që ne do të presim. Na bën këto ndryshime kushtetuese të rikthehemi të bëjmë hapa pas. Po pa dyshim sepse do të thonë ndryshimet kushtetuese kanë cënuar shumë element marrëveshjes 5 qeshorit, pra të ati konsensusin të arritur. Megjithatë, unë mendoj që problemi i madh që kemi sot, përveç këtyre ndryshime, problemet krijuara, është që ne kemi një datë zgjedhësh dhe akoma nuk kemi përcaktuar se kush janë rregullat e lojës me cilat partitë politike apo individët apo qytetarë shqiptarë do të shkojnë në zgjedhje. Po. Dhe kemi parë si do të thonë një moment të diskutimit të interesit të caktuar të kryeministrit se çdo të bëhet me zgjedhjet. Jo si një moment ku qytetarët shqiptar me votën e tyre kanë mundësi për të shprehur qartësisht se kush do të jetë drejtimi i vendit.
Dhe duket që Rama, jo vetëm për balë interesit qytetarëve shqiptarë, jo për vetëm për balë marrëveshjeve me opozitën, por edhe për balë interesat tila, si që është integrimi Europian i Shqipërisë, nuk ndale, do të nuk i përfil, i shpërfil që gjitha. Dhe këtu mendoj që opozita duhet pa tjetër që jo vetëm ndërtoj një raport qartë, një marrëdhënie drejt me qytetarë shqiptarë për të bërë të mundur ndryshimin, por edhe një partneritet me faktorin ndërkombëtar i cili duhet garantoj atë marrëveshjet 5 qeshorit që të bëhet implementueshme dhe funksionale. Dhe së bashku, me gjithë këta faktorë, ne duhet përpiqemi që të garantojmë zgjedhjet lira të ndershme në datën 25 prill. Po, e qartë. Megjithatë, kjo lëvizje taktike e Ramës për të bërë ndryshimet një anshme kushtetuese, tund disi, apo vënë ndryshim disi themelet e opozitës bashkuar, apo jo? Absolutisht jo, sepse unë nuk mendoj që... Duke fushizuar atë vetë? Po ju them që qëllimi Ramës është pa dyshim për çarje opozitës. Po. Qëllimi Ramës është krijoj diversion brenda opozitës. Duke, dhe kjo të shpreh në mënyrë të qartë do të thënë dobësinë dhe pamundësinë e tij për të fituar zgjedhjet në mënyrë të ndershme. Dhe këtë ka tentuar edhe në 2017-ën, edhe akoma më qartësisht në këto momente me ndryshimet kushtetuese që do të bëj. Qëllimi Ramës është që të mos lejojë organizimin qytetarë shqiptar në një koalicion kundër këtij regjimi, e cila përfaqësohet nga një opozitë e cila për 8 vjet pothuajse ka qenë e bashkuar. Donë nëse për këto 4 vite të fundit ka qenë bashkuar në veprimin e saj politike dhe qëndrimin e saj politike dhe marrëdhënie me qytetarët. Edhe ky është qëllimi, që të mos ketë një grup të organizuar, po të kemi një grup sa më të përçarë opozitar. Por unë nuk mendoj që opozita është e përçarë, opozita është e bashkuar në veprimin politik dhe qëllimin politik. Ajo që është e rëndësishme është që opozita të përcaktojë qartësisht qëllimet dhe angazhimet e saj politike, një platformë qartë elektorale dhe një platformë qartë bashkëqeverisëse. Pastaj kush do të jenë taktikat elektorale, duke qenë se opozita përfaqëson një spektër të gjerë partish politike nga e majta në djathtë, ne duhet patjetër që ta bëjmë sa më funksionale pjesëmarrjen e subjekteve tona për të maksimalizuar votën sipas mundësive që do të jepen taktikave ose si opozitë e bashkuar ose në variante tjera të cilat e bëjnë të dobishme dhe të vlefshme organizimin opozitar. Por duke pasur si qëllim një përballje të përbashkët nga pikpamja elektorale, përballë një kundërshtari që është një njeri, është një regjim që është në pushtet dhe një bashkëqeverisje për ndryshuar këtë realitet në favor të interesave të shqiptarëve dhe të interesave tona kombëtare. Duke vijuar po në këtë analizë tuaj, do doja të ndalesha tek një nga kërkesat kryesore të opozitës bashkuar për hapje të listave në masën 100%, një debat i cili ende nuk është tërruar, të paktën sipas informacioneve të mia pritet që Këshilli politik të mblidhet ditën e hënë, presim pra për të filluar punimet. Çfarë do të kërkoni në raport me hapjen e listave me njëherë në tryezën e Këshillit politik? Mendoj që çështja e listave në mënyrën e komedisë është përcaktuar tashmë në kushtetut, do të thonë, pozicioni opozitës e hapja 100%. Kushtetuta dhe ndryshimi që pësojnë parlament, jepte, do të njëm pak se 2/3. Opozita ka të mundshme që t'i hapi 100%, ose kush do forcë politike që do të marrë pjesë në zgjedhjet do t'i hapi 100%. Ajo që është më e rëndësishme për opozitën në këtë moment që po flasim përse përket këshillit politik, ka të bëjë me atë që është thelbësore në marrëveshjen 5 qeshorë, që është e përcaktuar në një të ndryshme në marrëveshjen 5 qeshorë në mënyrën se si organizohet dhe funksionojnë koalicionet në procesin zgjedhor. Pra ruajtja e mundësive që të kemi koalicione të përbashkëta opozitare ku gjithsecili front parti politike opozitare arrin të grupohet për të në një platformë politike dhe një platformë elektorale dhe konkurim me listën e vet. Ky është qëllimi që ka opozita në flas në Këshillin politik të ardhshëm. Se po ja them fare troç, në qofë se do të ngelet vetëm një element i bashkëpunim politik, si që pretendon Rama, me një list të kombinuar, Edi Rama shkatron pluralizmin shqiptar. Sot për sot janë 8 subjekte politike, më shumë në opozitën e bashkuar, por janë dhe shumë subjekte tjera që do nësh një numër i konsiderush. Zonat elektorale që janë sot ka një numër shumë të limituar që nuk arrin do të përfaqësohet në një listë kombinuar subjekte politike për kacet të opozitës. Me çtë drejtë, Rama apo kushdo mund të heqë mundësinë përfaqësuese të opozitës që të mos konkurrojnë së bashku, qoftë në një listë integruar, për shkak të edhe numrit limituar që kanë zonat e caktuara elektorale. Pra, të gjithë qëllimi i opozitës është që të ndërtojë një proces zgjedhor që të garantojë zgjedhje lira të ndershme, por dhe mundësi që shqiptarët grupohen në koalicione apo parti politike apo individ të lirë për të konkuruar, për të përballur procesin zgjedhor dhe për përfaqësuar zërin e qytetarëve shqiptar në kuvendin e ardhshëm. Megjithatë, po ka të paktën zëra se për shkak të këtyre ndryshimeve një anshme kushtetuese, duket se edhe vetë opozita e bashkuar aleatët ka një lloj tendence për të krijuar koalicione brenda koalicioneve. Qëndron kjo?
Çdo gjë e cila vlen për të shtuar votat opozitare. Po, por mund, nuk ekziston mundësia që nesër një koalicion i vogël brenda një koalicioni të madh të bëj kingmakers për të përcaktuar fatin e qeverisës. Shiko, kingmakers në politikë është gjithmonë varet nga rezultati përfundimtar. Nuk atëherë do të thonë, ajo që është fair në një proces zgjedhor është që secili subjekt politik të marrë mandate në parlament për aq sa votojnë qytetarët shqiptar. Dhe këtë do të thonë raport duhet ndërtuar në pa diskutim në çdo lloj koalicioni të mundshëm opozitar. Pra, Partia Republikane duhet ketë aq vende në parlament sa që takojnë si pas votës qytetarë shqiptarë, sepse s'është e drejtë që vota e Partisë Republikane t'i marrë një subjekt tjetër, apo vota një subjekti tjetër t'i marrë i Partia Republikane. Pra, kjo marrëdhënie duhet përcaktuar qartësisht në taktikat elektorale opozitare. Por, ajo që është më e rëndësishme, besojmë se pavarësisht si del si koalicion ose jo, është qëndrueshmëria politike e një koalicioni. Pra qëllime politike të përbashkëta, sepse kemi pas raste në Shqipëri që kanë dalë në koalicione, kanë kaluar pasaj në një krah tjetër. Dhe këtu ndoshta Lenda unë e kam thënë që duhen vendosur edhe disa rregulla. Po, në kodin elektoral, do të thënë përsa i përket koalicioneve, partive politike dhe individëve. Në qoftë se ti del si pjesë deputet i një partie, i një subjekti të djathtë, në një ligj proporcional që do të thotë përfaqëson raportin politik dhe kalon pastaj në krahun e majt për shkak pazare politike, ky është një shtrëmbrim i jashtëzakonshëm i vullnetit të qytetarëve shqiptarë që të kanë votuar. Po. Justifikimet që deputeti është i lirë për të zgjedhur qëndrimin e vet janë banale në këtë rast. Se ti je i lirë për të vepruar brenda logjikës që ke kërkuar mandatin tënd si deputet. Edhe ka raste dhe parlamente të cilat e ndëshkojnë një mandat tillë. Qofse ti merr një qëndrim tjetër politik, lëviz nga një krah në një krah tjetër, atëherë ti duhet t'i referohesh përsëri votuesve ose do presë zgjedhjet e ardhshme për të ecur në atë politikë që ti mendon që është më drejt për ty. Por jo të shtrëmbrosh vullnetin e qytetarëve, të cilët mund t'i kenë dhënë një mandat të caktuar, një grupimi politik, ku ti ke qenë pjesë e atij grupimi politik dhe pasaj kalon në një krah tjetër për pazare, të cilat i ofron me tepër Zoti Rama sot partive politike, individëve të tjerë për të bërë pjesë e atësaj marrëdhënie, do të thosha pushteti, e cila është një marrëdhënie tërësisht korruptive. Po, qartë. Zoti Mediu, ajo çfarë është shumë e rëndësishme dhe dobishme edhe për qytetarët shqiptarë është një alternativë, një vizion. Një vizion për të ardhmen për të ndryshuar jetën e qytetarëve shqiptarë. Do të thotë se mund vi përmes një programi. Tashmë jemi mësuar gjatë këtyre viteve të dëgjojmë tepsia, timoni, keku, byreku. A është momenti për t'i dhënë fund këtyre epiteteve dhe për ta marrë seriozisht rëndësinë e këtij populli? Patyshim që po. Do në qofë se politikanët mendojnë që janë më të mençur se qytetarët, gabojnë rënd, janë idiot. Qytetarët janë shumë të mençur, dinë të çmojnë. Ata janë aty me përgjegjësinë për t'i shpjeguar qytetarëve se ku qëndrojnë idetë e tyre përballë interesave të qytetarëve. Dhe duke qenë kështu, dua t'ju theksoj edhe një fakt. Kjo është bërë në mënyrë të qëllimshme banalizimi i politikës shqiptare. Në mënyrë që pjesa e aftë, pjesa intelektuale, rinia të rrisë sa më lartë, ta shikojë si një gjë të papranueshme, të ndyrë dhe të pavlefshme. Po. Dhe duke qenë kështu, atëherë kontrolli i jetës qytetare, politike dhe institucionale bëhet më lehtë, siç ka ndodhur rëndom sot me qeverisjen e rilindjes. Unë mendoj që gjë e parë që ka detyrimin opozita është në atë formim politik të përbashkët që ka, është përcaktoj jo kush janë qëllimet e individëve që drejtojnë opozitën. Por qëllimet dhe interesat e shqiptare, në radhë parë për të pasur një shtet funksional, bazuar me një republik parlamentare, në një kushtetut funksionale, e cila ndërton gjithë kuadrin ligjor ku respektohen në mënyrë të padiskutueshme dhe definohen në mënyrë të padiskutueshme liritë dhe drejtat e qytetarëve të implementueshme, pastaj në akte ligjore dhe nënligjore. Për të shkuar më tej pastaj në atë që është shumë e rëndësishme në një shoqëri që ka përcaktuar rregulla ligjore, zhvillimin ekonomik të vendit, duke stimuluar biznesin vendas, duke stimuluar dhe investimet e huaja. Por duhet të kemi parasysh që vim nga dy kriza shumë... Pa dyshim, por unë nuk mendoj që politikat fiskale që propozon opozita ndikojnë negativisht, e kundërta, sepse gjithmonë funksionimi i shtetit, ose i bazë fiskale të shtetit, ka të bëjë jo vetëm sa e lartë është taksa, po sa është e gjërë është dhe baza e të rregjës taksave. Dhe një politik taksash ne kemi të provuar tashmë, në të qeverisjen 2005-2009, një politikë stakre me një taksë 6-10%, do në pati do të në të ardhur në buxhet shumë herë më tepër sa me politikat taksave të komplekse të cilat ndëshkojnë dhe biznesin edhe qytetarin. Dhe duhet ta theksoj edhe një herë tjetër, sa më tepër taksat marrë shteti,
Sa më tepër ta fusi dorën në xhepin e qytetarit dhe të biznesit, aq më të lehtë ka për të kontrolluar jetën e tyre, ekonominë e vendit. Dhe nuk ka ekonomist më të keq se sa shteti. Dhe kjo është e provuar në të gjitha korat. Ne duhet krijojmë ato hapësirat konkurimit në treg, të rregullojë tregut ku çdo individ apo çdo biznes do ketë kushtet barabarta përballë ligjit për të konkuruar dhe për ndërtuar ekonominë e vet personale, individi dhe familjare dhe biznesi pasaj në shërbime të ekonomisë kombëtare. Pra politikat ekonomike të opozitës besoj që janë politika ekonomike më të mira, por cilat duhen shpjeguar në mënyrë tillë që të ngjallin shpresë dhe të zënë vëmendjen në çdo qytetar, pavarësisht nga niveli i kualifikimit apo edukimit që ka ai. Për ta bërë të ndjeshme dhe të prekshme për çdo qytetar që ka një gjë që i vlen edhe nga pikpamja ekonomike. Dhe pastaj janë çështje të tjera të rëndësishme që kanë të bëjnë me çështjet e sigurisë. Janë çështje të cilat janë po ashtu të rëndësishme në planin rajonal dhe kombëtar. Janë çështje të rëndësishme me përplasje dhe problemet gjeopolitike që ka rajoni. Marrëdhënien që kemi ne me partnerin strategjik me Shtetet Bashkuara të Amerikës, integrimin evropian, përballjen që kemi me rrymat të cilat vijnë kundër NATO-s dhe Bashkimit Evropian, të cilat janë shumë prezente. Çështje që kanë të bëjnë me afirmimin dhe angazhimin e klasës politike shqiptare, jo duke paternalizuar interesin shqiptar në rajon Kosovë, Maqedonia apo Malzi, por në një partneritet dhe një integrim të marrëdhënieve tona politike dhe sidomos krimin tregu ekonomik funksional për bashkët shqiptar, për të qenë të mundshëm konkurent në mundësitë europiane, por sidomos tregun ballkanik sot për sot. Pa diskutim, këto janë problematikat më thelbësore që ka vendi ynë, ama në çfarë faze ndodhet opozita e bashkuar për të realizuar këto në një program dhe për të pasqyruar në publik. Çka opozita shqiptare është? Ju jeni në kontakt gjithkohës tashmë edhe me qytetarët, të cilët shprehin edhe problemet. Opozita shqiptare është një opozitë e cila fillon nga e majta në djathtë dhe duhet patjetër që do të përfshihet dhe të integrojë të gjithë gjykimin dhe mundësitë. Unë, për shembull, për Partinë Republikane duhet të theksoj një fakt që doli nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Sot e kësaj dite, çështja e pronës private e ngritur për kaq vite nga Partia Republikane, e kërkuar me drejt për rikthimin dhe kompensimin dhe vlerësimin e drejt pronarve shqiptar, kthimin e pronës private, është një nga çështjet më frenuese të procesit të zhvillimit ekonomik të vendit, të thithjes investimeve vendse vendose të tuaja. Po ashtu siguria juridike. Dhe ne duhet patjetër që të mendojmë, nuk është çështja e reformës drejtësi një çështje që duhet të jetë jashtë vëmendjes tonë. Nuk është çështje dëshirës e tha Ruçi që do ta bëjmë në muajin janar, se kemi kaluar shumë muaj për të bërë gjykatë kushtetuese të tjera. E para një çdo raporti departamentit amerikan shtetit është i zi për çdo gjykatë duhet të jetë në vend, çdo gjykatë duhet të jetë funksionale dhe duhet të jetë e pavarur. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Gjithë sistemi gjyqësor. Dhe pastaj një nga problemet më të mëdha që duhet shkulim ne në këtë vend është çështja e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Trafiku i drogës, krimi i organizuar, korrupsioni janë bërë dominante dhe kontrolluese të jetës së qeverisë së këtij vendi. Sepse nuk do të jetë lehtë, por unë mendoj që praktika e 2005-2009 ka treguar qartësisht që kur ka vullnet politik, krimi nuk mund ndeshet dot me shtetin, me drejtësinë, me prokurorinë dhe me qeverinë. 2005-2009, derisa kemi marrë antarësimin e Shqipërisë në NATO, po them që ka pasur një angazhim intensiv të strukturave të sigurisë në vend, të strukturave të policisë, të prokurorisë, të gjyqësorit për për arrestimin, dëshkimin e të gjithë grupeve kriminale në gjithë territorin e Shqipërisë, të cilat dominonin në një lloj mënyre jetën publike, sociale apo edhe ekonomike të vendit para 2005-s. Zoti Mediu, jemi në sekonda limit, do të na duhet ta mbyllim bisedën, por pyetja e fundit, ku do ta shohim zotin Mediu të bërit fushat për zgjedhjet parlamentare të 2020? Në të gjithë Shqipërinë, si gjithmonë. Do të jeni në gjithë Shqipërinë, pra nuk do të keni një qytet. Unë jam kryetari i Partisë Republikane, kam detyrën dhe detyrimin që të mbështes çdo kandidat Partisë Republikane. Kam detyrën dhe detyrimin që në kombinim me liderët e tjerë të opozitës të bashkëndojmë veprimin tonë elektoral dhe politik në gjithë territorin e Shqipërisë. Çdo votë është e vlefshme. Nga Vermoshi në Konispol. Edhe unë do të bëj çdo gjë që është e mundur që don votat e Partisë Republikane, produkti i saj, të jenë një kontribut i vlefshëm për djathtën shqiptare. Pra nuk do të jeni në një vend përcaktuar si kundër kryeministri Rama, kryetari i Partisë Socialiste në Durrës. Po padyshim që unë do kemi një vend ku do të kandidoj, por kjo nuk do thotë se ju më pyet për aktivitetin elektoral ku do të zhvilloj. Unë po ju them që ne duhet garantojmë një koalicion i cili ka një bosh qendror që është Partia Demokratike e fuqishme në sukses
Dhe të gjithë faktorët e tjerë, drejt i boshti politik dhe, dhe gravitacioni të rëndësishëm për jetën dhe qeverisjen e ardhshme, që t'jenë komplementar për të arritur të maksimalizojmë votën dhe t'i bëjmë bashkëutar qytetarë shqiptarë në ndryshimet, por dhe në qeverisjen e nesër. Në cilin qytet do kandidoni? Unë kam qenë deputet në Tiranë, kam qenë deputet në Korçë, varet do thënë çdo gjë ku mund bëhet e vlefshme prezenca dhe mundësia për të kontribuar. Ju falenderoj shumë që ishit me mua sot. Faleminderit juve.